Kumet kall, krejt kinda ishin, Allah, Allah. A, knaqe? Qysh do knaqa, palushe nëse faqem të bo, Allah ili. Pas këtë vrimër e babi ju ka gja? Qysh knaqe është bevlat, o, si në vend tonë që knaqe është konë s'më nëshmo knaqe. Në komë thunë një që nërë guri, rënë, veshën vend vend. Pa, valla, mirë e ki, basha zërën, lëllu, në të në aonës, lëllu, veshë. Jo, hala larg, mos e na te veç, hala larg pillëndoni jeni ju. Çu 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 ndem me këndën më mirë, a? Bele valla, më mirë dhe kokrë nëse thos atje e bëj. Çore, un pat më ty nuk kam. Bale, nga këtu. Bal, le politikën, Allah ile. Kush ja po herin tip do më apo? Le politikën. Nga ti ti të marrën me veti, po dhe nëse vazhën a dy me gjithëtarin. E të plaqin sujt mëre bërlog mëre, po kush mëre mu knasën gërbet si pëm knasë është ti? Se më interesan, per kërkan hiq, unë s'kej veti atje se a gjuqë. Eo, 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 që u bop që u shë e bërlogun tënë. Që u bop shë e bërlogun që ku mëre ju në akarit në për dyja ti pëm dhu knasë. Eo, mali madha bala. Lebra Allah ile. Atje së nxetë qenit zëtën për në nxojnë një. Ja, të të ti, beli më alhan nuk e nxesh, atë apo ju del kryt matë matë që i kejt gazeta. Fësyrjet i ju. E, mëna, ta të penzini gazetën me marina në akorit. Ju atje konin, unë në hani kumë në papjek, ne vetë ngrot dhe pako kërfoj i pino u dhëmë të kom. O, a më së kom faj unë e gjë? Jo, po, pa e më patë fajsh. Dë një alduj ku që kanë drunë, së që më fajtur atë, heq. Ja, një me pas kanë drunë. Nuk ka. Oh, kush po m'kallzon. Bal posh Allahin që ngon çka i ka bova kini shokit tem. Qyrtaj Kastravec si shkon e vjedh lëpën zëllash ki vërt mëre. Hej, çka s'ni mirë mëre. Hey. Merre me mend bel. Ata fëmia e suvedezave. Vet zëllash ki vërt po mëshin me pa lëpën pi zgjalli. Posh Allahin. Posh Allahin. Posh Allahin. Go valir bra. Për tukje, për për havo! Se për për ljota? Se, kush për rrë? Për rrë? Për rrë shamon plashin për sytë si kokra kutës. Ut, pas ka plash ty me sy, me mel, me perdet, pas ka hongër dreqe mërë. E, qishe vëdhë ljofën pash, zëti ljofën? Qishe vëdhë, qishe pas me vëdhë, për kërpishe me ta një, dang, ut në katin e pes në që ljofën. Ljofën katin e pes në apo e dalë, qka ljupi mërë e ljofën katë pes? Ljupi këmë balë, krejta në alfabet mu pas ke bu. Se bre përshkën ndjeve të partijës? A tje kur gjohë hisë për jëmë sejka? Ljove bërë qka ljupi ljopa në katë pest. Po a i stonin e ka posë në katë pest. E në stane ka posë kupatilën, ku me prej ljopën, pës me futin kupatilën dhe ato në katë me kumë të përpjede. Vujt me thika, nep, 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 vujt, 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 su gjok të apën bërë. Marifet, su gjok të apën bërë. Po do këtë mirë, sa keqa? Po vjedhen mërë më lëfte huja mërë kriminelli mërë. Aj mërë balë kretë mërë, ku kretë pas këtë ushu. Ku i mërë ajtë mirë dësë disë lëfte veta, ku mi mërë, ha? Lebre balë poshë allojtë, me në zekë abo njëri pasoshën për veti falsë, ti lëpë pasash për lëpë. O, jo për lëpë, për këtë hajvanotin e dujes, për lëpë, për kije, për mocë, për li, për tonë kome ly pasosh. Mazi që ty të kanona, për pashmenti ma shumë se ato e lëpë. Ljofën e ka prejnë ku pa t'ilë. O, se më me t'ashtë vetë ty një të burra me kish prej. Që kjo me qëtu e menë, ljarë ka me shkuen. Shkojnë pra. Shkojnë pra. Edhe ato për para, motë. Po, shalojnë që m'kallëzëm me sa sove e kistanën atje në London. Qka me të thonë bre? I ka një 25, 26, garant ka dhe ma tepër. E, u t'ashtë zonë bre, bëti pas ke maru hotel. Hotel pra, qka po kujtën ti? A m'ka maru bapat zotin. Ha? Balë, si ty, valoj. A, zot. Mëllë jo loj si mu, ja, se me mgo mu ma mire kështë pos punë. Zotin, edhe kështë është ku gjytër, mështë më kalëzajke. Për qka kujtove me rebalti, për qka e mordu në pejlë nduni? Mi dhe thonë shqiptarve, këqër një shqiptar që shtorë nëhët. Eu, eu, pero, latë ku... Eu, la pra. Që na pështove, se kem të shku në pështë më rezdeshën për shmerë nuhë. Ska këtu, eu, kanë ndru kona qësarjën të thonë. Veli, valani me, pas kanë ndru, be, pas kanë ndru, pra, qka kujtove? Po ti me më që u kry me më folë të nga të meje një me... Ti për shemëll balje konë sharajqin Belegrad. Ti Londonin asë në bioskop se ki po. Eh, që gjyksi jo që e ka po, po dhe e ka shkel me kum tak rek, poshën posh. O, nuk ke shkel ti që o do është me shkel, po ke shkel me nërë me thonë. Balë, poshë allojnë që ngëm, ti donin për gjëtë marrë për vitëve. Po më vetajnë mund në disë Londonin, paj, të vële latë, ku ki stanin ti, marrë më ungëra të lëk. Ko stonin dhe shërë dhe shë, da në, ku të visa në tem, iles duesh me i ra, ja me hun, ja me... Qëshë, saj, sa ka të gjinojët? Aj, e ngullë, se dan, e ngullë. Po dur du të mi pas të nëzone me përshkeshe, ndryshë të sënin të lata. A, shkëm qëtë, që?
Kësi dë honi që pëpini ju bal, veç ka të nar honja të ne atje në London pishin. Që një me a, ani bo, orit lejti, ko, dhe të pinga dorë honja. Ku atje Tom Foz? Qka? Tom Foz. Dhe si qërqili bre, Allah, Allah, pa di gjesh. Ka dal. A me shpa, me i fishin. Qka u bo? Kër gjo bre bal, laf që të bo, laf. Tam pas, te. E qëpar dë honi bre, ashtaj bre bal bre. Lallallall, ta shosërote nal? Ha, karo qef që ha. Haj, mëre Allah, haj, mëre, që mu ke i blizov, mëre, këtu qenë mëre këta fëth? E, të në dynjeja që shdo balo dalë. Tën, e? Kuku, ja, mëre, t'ju lëndoni, ta pas ka ndruf gejt kimin, mëre, t'pas ka pëllo, dëre që, o, degen. Në shpeti mu atë konë vëlloha ju, Allah. E, për aty, baba, më pas konë gjallë, i kishtë doktor sene. Mëre, më shile guj, më qembir, qembir. Qani që? Me... Ka dalë, tja vet, aja njëse vet, që? Ku bëj marë ty mës me të pasë, vla? Qëllit, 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 prit, prit, se as vet nuk e di ku është. Që mëre qëllit, që ka dite? Unë që ka dite? Unë gjithë shka, për që e nusja që ma kënë zonë, e WC nuk e di ku është. Qëla nuse? Që e që kjo që ka zonë? Që ka hamomi tash, për më zjerë ti mu këtë lafe të reja, që oke të... WC-ja, që hamonë? WC-ja, zërhonja ju shqiptar që i thunin. Shull mëre qenë, mëre da me më korit, mëre ko që të atë gu, pa korit pra. Zërhonja. Ki pru pe Londoni, për që si nusa, e me hinë lokal, mes me dit ku a WC-ja me kubrës kjo krejt. Oh, mëre Allah, e mëre zët, ti me sapë mos më... Zdi, zdi pasha koronin, ves mos mi për me... WC-t, se me sapti pas ki arru që i mu më thonë aslan du mani. Mështë më thënë që këtë amor, se pasha koronin për i fjollë të me kërit Kosova që vëtën kom, në tim në ojë vëtën katerant. Qenë birëshani, a, Allah, qështë ka e zhjohën vakti sa boletinit. Ah, më rezat, që aty më ka të nuk mu zhoti se ajnë lëndani me dy altia, une me 22 ju kisha hi se tybe 700 tybe, juve të lëndonave me sapë, për jo bo bëdhën në zhara, o, s'po me shivesh. Në brej, ha? Qenë birëshani, unë gjunë herë. Ora ato, për para. O, kërta Lisa, e shpata su i asë gjunë. Shëllë, më rejtë, shëllë kujën. Shëllë. Të do këtë vetë aty në London këtë që javë. Që më një. Hajde bre valë. Që uje. Aba, që ka u bu? Valë. Që. Hajde pajtë uje. Ish më më rejtë. Valë, valë, valë. Valë, nga qëtu. Valë, valë. Valë. Një fjallë? Qka? Plisin, valë, plisin. Nuk o këtu veni për plisa, heke. Që, jo më rejtë. Me ljeka? Heke bal, qashtu? O, mës ma përek plisin se pasha koronin t'kodin, havo, qaj! Bal, kret, jem ka na këqyrin bre ullën e... O, det këqyrin se ka ku me këqyrë, qenë birë qenë... O, ku bal bre, prall në bole bre, bal bre... Sa një zonin pes... Bal, go, posh kryte ku e ki, nuk janë tu t'këqyrë për t'njërë. Mas me në balë, këqyrë e vetën që shqepu, si në karneval më koni. Na le vetën leta, se asla naga dihet kësh. Londër edhe plis janë gjenudhen edhe veshja komtore të qenit, birit qenit, mëre pis, mëre pak. Pëmanzabre barë... Babe, babë gjysh ta kanë bojt. Nuk pëmanzar rrugën, po sënë të nota viti tri, shtu zban. Po qka mëre më kuf, nota e rise, vala më ke nota shirave qen. Nota viti tri, që e ti vetën që shmu ke bosi si... Fesligen, o... Fesligen i hamomet, ma... ma... Qo mëre kjo shal? Qa ma ke qit mëre kjit shal rës qofe? Qkjo mod, balë. Qe, që kjo mod? Paj moda veç për ty, zati, kish pas med, vala. Unë kurse në që a modën e bëllë mirë për na i bia, se gëguzg, vala. Që qish? Unë ka që për thamë, ndash me najt me mu, ki të shalë, hiqen, dhe! Val, nuk e hjeki. Kjo firm, bre, bal, firm, të fil. Një me, firma? Pure silk. O, që ta është kalëzën ty, që farë firme, se pata nuk, me shumë. Bal, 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 anje, qëre, nga, bal, poshku t'i kujki. Na të Londonit tën me shala dalim. Mës besosh vetë mu. E që bre, bal, ku ku balën i mon Pikadili Cirkus këtë dalim? Qka? Pikadili Cirkus, bal. Ku ku qenë, bir qenë, i shuj mërëm. Ojmë që ka kamaj lidhë mërë mu shumën me cirkus. Bale bre, bale, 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 janë glëshëm ki marë. Këqëre, kush ta cirkus? Unë thash Pikadili Cirkus bre bale? Sumit mo me formë e ju.
Allah Allah, kryt fjord që anglish që një mërni. Gosa po thëmë, s'ko këtu kur fali anglash loki, po ndash me nejt hiqet pësholnin se pasha kura unin ta hiqet akurit. Bre, bal, bre, pa mdo këtë kanë zonë sruqet, bre, bal. Qysh, bre, bal? Këqyre, bal, na në London, të kryush një ëtukit, i thëmë cirkus. He, bal atu që cilën si rëdhdar dhe samatit. E Piccadilly është kryush një ëtuku maj madhë, që do me ho maj madhin London. Qashtu bal, ma i madhë është se kryush një toku që është ky i Prishtines të spitali. E për që aty pak ma ka dollë. Ja, lesme, o ku ndjolli në lëndër, ta shi duket gjithë shka ma mira, i zotin pulla, huj, gjithë duket ma ma, i me me, mirë ma. Qashtu është. Trusti aty e të mund? Jo, trusti edhe zonin zdu me tani, edhe ngo mirësha për tha. Dësh me najt me mu, hishe kitë shabë në vend se ta nuk a me qof me krejt. Qofë, ma është bale qesë qka dun të unë. Edhe të sholli ju edhe hiqe me njëherë. Nuk e hjek i balë. Nuk e hjek a? Ju. Hiqe se pasha kuronin e nona me muzikin e. Se hjek i balë bët. Kullu, li, se s'ka dalë të cita, unë këtë rikë. Qëfore jeni ju edhe muzikin e nalëni? Sta një zoni ku ki qofti për shalë, ti për mërë. Qenë bërë qeni. Hajde, muzika! Farkonge për te i da i jëtë. Ola, barda një kovë që pikë Joliti. Joliti. Shëllë t'i guen atje, t'u morve. Shëllë t'i pa jam shëllë guen ndekës. Qa shla noga. U kujta që për mardi Jolin me kulturë t'Londonit e kjo edhe mazi se ata t'mu që vërë. Oj, fisnike, t'i shkon kë që shduhet kësh najtë këtu e kësh morën e vetë, po... Leti, le. Asla noga. Unë që ta shpedi pëse krit ma holla. Akraba laku e kusheri laku po thojnë për juvne që jo veshi jeni qka jeni, po jeni edhe patriot për parimtar, bile. Po jam qika jam, jam se skomqore që ashtu në kanë mësu bobe papqysh, edhe po në mësuin petet e kosh. Aga Aslan, posh notën e katra gjeqave, e posh notën e kylkyl kalkadit. Apo më kalzëm, braga Aslan, qysh ka më do që kje puna jënë? Dhe qysh thëm, unë e qika jame. Atë kom thëm bre që të fejoj. Atë fejova! Po, aga Aslan, je puna jeme lotës. Po, të ditin është a ko e kam atë. Që sora dhe ti me politika? Kur sytë s'keni minit po, ju kalzëjnë e juve qefin, bre bre. Të rësë më rektu, të veni! Ma sta një zonin ty. S'keni minit po, kështë i ke meshme bre, ose si ty? Aga Aslan, usë ju me të politikë që po thët lota, po ki mu e vetëm ka thonën, rrushe, ti bërë mirë je, po këme të marë për grue qatë da kek që ta fitojmë Republikën. E oas, Aga Aslan, po tutë në dishka, se kësoj politikës mos është ta i dihët. Në qatë fillim në i patëm pru punën e Republikës shumë ka laj, po që ta është diçka e më ngri, aga Aslan, të mas. Nuk i di, aga Aslan, veç me bo vakija e mës në fitu Republikën, a do me thonu me mejtë pa martu, a? Kush bëre me mejtë pa martu? Pa e shtaj që është të për bje. E, nga qa pa të thot ty që kjo Aslan të moni. Aslan tim noja. Tim shredes o s'ta kum shredo në qenë. Nga që apo të ty Aslan Domoni, se në pashqini me e të gjysa e qikave të Kosovës të shpia, se vëlloj e vloznit, e vëlloj jemet, jertë që po shetitën dujes, po është e përpjet pa posë të rënë nevoje, e unë e be po të bëj tybe, 700 tybe, kërkosh mos mujtë, po asha që ta upe që kë gjyks, që kë gjyks vre po ta jepi besën që me qito dur, e me qita dy gishta, pa iri në makpu, që na i njo, e veç që kënë në medë, qika jem, këme ta vru Republikën, e këme ta që që të në stolë si që të bardak, dinga u, e këme abo dhe që ti qeni, që se meriton e që ti vëllohu tem, këme abo që qenë, mere, e tash, Kale, njësja, hajde! Allah për hajrë, Allah. Për hajrë, bro! Lato në gëqa për të të vlau ty. E, vaj. Ngo vlaunë. Mere vjetën me të mirë, hajde në vjeti, këfilë mo, lato se pasha koronin kështu nuk banë mo. Pa qysh? Që pa qysh, lato i diti, vëllë mirë fjallë të urta, mës të fjasën e. Tha për i kalë të djolli, bëhu pësë ku janë urte e mejgjave tona.
Ja të ngoj se po thot që kjo Aslan Dumoni, më falj bile që po të thëm po shkura unin. Ha. Di që kjo Aslan Dumoni ku jë ngur të mjëzjave tona, ti ashe në planin 5 vjeqon nuk je kun. Po më bolin, e ti hapshesh, mere vetën me të mirë, këfilun, hiqmi këtu cingla, mingla, ku. Vala, nga këtu. Hajde në vetës së të kohi e. Vala, nga këtu. Cingla, mingla, leti cingla të mingla, të veç unë me hongër pëshesh po. Veç ti që të politikë të të nakë, rejtë dalashje të këqyrë. Që po shkoronin? Dhe me këti pe këqyri mirë, a? Mire keq, që ajo që është? Këqyre bat, unë di me të thunë, mas pari duhet më vendosë demokracia. Pasojnë dialogjet, monologjet, psikologjet, do të thotë me një fjallë, bisedimet për bërë. Që bopsh, hajrë më redjallë, bopsh, hajrë erë dhe pjatë jetë në mësove. Normalisht. Në mësove edhe një veqohë demokracia. Me sa për dhe këta të shqipnizmë, mëre po menojnë të qyush njësoj si ti. Me demokracia. Edhe këtyjnë me sa pju karollën doni në kryu, a? Në vend se më votu për kushtetut, edhe ata ja kanë shtere, jo monolog, jo dialog, jo trilog, jo katalog, lato. Këqyre bërë, se si në të marrë vesh, na pa bisedu kur s'kanë me në ardhë ditë e mira. O e vlatë, nga që të t'y boli? Ha, hajde. Kur t'kollet shpia, qeno. Po. Kur t'kollet shpia, zbënë mëre, mëre me pritë mua, qka për thot, oj, qka për thot, kjo për duasht, ti një kofë, aj, dy kofë, aj, dhe t'kofë, sa të mëne. Po, dhe ti aslan tim në oja ki kopë, vallohi. Ku që e më birqeni ati e bu mëre me më kalzuaj, kom kopë pra, nga jua. Unë pra, je kopë ti përkon një kopë, si kur baba për bra... ti buje një... sleni kom me full. A ti me t'lon mëre që e më birqeni me full, a ti me t'lona. Ku mëre qërë mëre një kibel e kje dhe që ato në speshe, mëre që apo flasë me ty. Dhe me ho kibel ku ka aja? Qëre që janë një kibel, edhe mu më sma që zonin, një kibel, për ti kibel o bile. Qiftat e tu, veç mëre Allah, shëqër që si jeni shumë. Me pun të Kosovës ju ka puqa është për mluni. E aj, bedeti për konën e kom lopin, njeri u tho për pun të Kosovës, thuti që veç Kosova veç e tijo, e ju t'ja so ish, edhe për faleminer që edhe ima si që s'po vë kur gjo mëre pis, mëre po mëre duhet mëre me torë të mërre, mëre skuqë, mëre pis, mëre. Jo mëre, po kjo është bre, kjo është për të po! Tërë po mëre qenë mëre. Nuk është e rëndësishme a ja dim, nas ja dim, po nuk jënë të ja dim asa ta që po ne i prejnë të ishëm. Ishmi ato dur, ishmi mosëm që të me duhur, po ku kanë mja dit holku mërë që janë kur si atë ti? O, ku kanë mja dit holku? Ne të livret pak, që ka po kujtonej? Të kishë livritën vakt bre garant bre bale bre në ndryshë i kishën post punë. Pa livret zidi që ashtë livret të dhajtë ty. Qeni kesh të abjen ujku në tërish, qifti jëtë? Qifti jam, qeni jam, unë e 3% si më për të abitë. Ku 3%? 3% shë, jo të mëre 5 mëre, po jo 3%, po 300% mëre duesh me i dhonë mëre 5 mëre, ke rosë, e rosë e pishti në rëvjek që i kudrat mike. Hajti po, mire po, përshme në Kosovën e lirë, e stupcat? Stupcat s'po vjetë ku shë e ongërët i po ma përmenë mu 3% shën paret e cigareve, mëre mëre 5 mëre. Nda që liri, për vili kërat qeno, ish mu 3% shave. Për vili krat jep ja kërojnë, se shak jep ati që ke bu mirë kërkuj, po vetës!